Cilë është, thashe themi, më i shpifur që e ke dëgjuar për veten? Ka shumë edhe e di, kur je pjesë e një show, një emisionit. Kam dëgjuar pa fund, kam lexuar pa fund, po më i shpifur i që më ka ardhur në veri. A ta them live? O, këtu më nëshme thonë, këtu në Kosovë e Shqipëri. Ok, ka njërës që edhe të bulizojnë për faktin pamjen, ose të parajykojnë edhe për atës që ti flet, ose tregon. Unë shoh shumë filma që bëjnë seks, nuk ka asgjë të keq, edhe ne parajykohemi për një puthje, edhe më thosh shumë asa është pipurje kur puthesh. Unë tanë ditën asë si filma shishej. Ndoshta kanë qenë njerëzit xheloz. Edhe unë. E pe këtë 365 ditët. Vetëm ato se kom po, se jem pak xheloz, nuk kam qef mi po këta moshkët që jenë kështu të pashëm të bukur. Kom qef me shiku filma veç me femna. Ishte më shumë për meshkujt kësa rada. Kësa rada, a kyriu, a pjesat, gjitha, ka dalë, a? Duna me... Robert, ishte këtu. E këmë di që zbëm e thirë këto të Shqipni se këto të dresha. Dytona, a ke shoqen Shqipni? Po, këmë shumë. Kia? Në Tirana, në Saranda, më Vlora, ku? Ja, në Tirana. Tirana? Tirana, Tirana. Mire, jënë gojomel edhe folin mirë. Shumë.